janë ata që më së shumti gëzohen festave. Gjatë kësaj periudhe organizohen festa të ndryshme për të mbyllur vitin e vjetër sa më bukur dhe për të mërpritur vitin e ri. Shkollat i kushtojnë mjaft rëndësi programacioneve që lidhen me festat e fundvitit. Edhe Shkolla Artistike Jan Kukuzeli në Durrës organizoi ditën e sotme një aktivitet me pjesëmarrjen e artistëve të vegjël. Veshjet me motivacion e festash, ku mbizotronte kuqja dhe jeshilja dhe ambientet e zbukuruara me tullumbaca apo shilita, sillnin sa më pranë atmosferën festive. Të veshur si princesha apo babagjysh, të vegjlit improvizuan këngë me koreografi vetëm apo dyshe. Ata vallëzuan në ritmin e këngëve festive dhe morën duartrokitje nga publiku, i cili përbëhej nga prindër apo familjar të fëmijëve.